Kërkoj falje, ishte gabimi im, kërkoj falje. Edhe njerë, përshëndetje gjithë të pranishme në salë, përshëndetje gjithë musafirve cilët janë në salën e pritjes, falenderit shumë, përshëndetje gjithë qytetarve të Republikës së Kosovës, nderuar i kryetari trupit gjykus, të nderuar antar të trupit gjykus. Në fund të gjykimit tim, po ju drejtohem për të theksuar një pikë të vetme, por të jashtëzakonshme prej rëndësie. Gjykata duhet me çdo kusht të mbrojë drejtësinë, të vërtetën dhe pa anësinë. Kjo nuk është thjesht një detyrë ligjore, është kontributi i saj i madh dhe trashëgimia që do të mbetet prej kësaj gjykate. Ky është edhe shkaku pse ju bashkova atyre mira grave dhe burrave që u rrështuan në radhët e ushtrisë lirimtare të Kosovës për lirinë e Kosovës. Dhe pse i kam shërbyer gjithë jetën time vendit tim, që çdo qytetar të gëzoj drejtësi dhe që bota ta njohë të vërtetën për kombin tonë. Edhe në momentet më të errta, nuk e humba kur besimin, se e drejta, e vërteta dhe liria do të triumfonin. Ka besuar gjithmonë se populli i Kosovës, si çdo popull tjetër në botë, kishte të drejtën e patjetërsueshme për të jetuar në liri dhe me dinjitet. Kam besuar se vujtjet do të merrnin fund dhe se drejtësia do të vinte edhe nëse më bonesë. Një të kohë, kur nuk kam besuar se dhuna, urrejtja apo hakmarrja mund të jenë udhërrëfyes të ndershëm. Ato shkatrojnë shpirtin e një populli, jo vetëm të viktimës. Urrejtja është vetëm një formë tjetër e robërisë. Liria nuk mund të arrihet përmes padrejtësisë. As paqja nuk mund të ndërtohet mbi krim. Një kauzë drejtë nuk mund të mbrohet me mjetet e padrejta. Ky nuk ka qenë vetëm një parim teorik për mua, por një bindje e thellë morale që ka udhëhequr secilin veprim timin. Familja ime dhe unë kemi jetuar në përsekutim të vazhdueshëm të shtetit serb. Ky nuk është përshkrim abstrakt, është një realitet konkret i cili e ka prekur secilin antar të familjes ime, por edhe mbar popullin tim. Burrat, gratë, fëmijët, pa përjashtim, përballeshin çdo ditë me padrejtësi, frikë dhe pasiguri. Unë e di çfarë do të thosh të jesh i pambrojtur. E di çfarë do të thosh të jetosh në kërcënim të vazhdueshëm. Kjo është një përvojë që nuk ja dëshiroj askujt. Por më mësoi edhe një të vërtetë, thelbësore, në padrejtësi. Njeriu duhet të ruajë integritetin moral dhe vlerat themelore të humane. Disa mund të pyesin, a janë vetëm fjalë këto, apo janë pasqyruar edhe në jetën dhe veprimet e mia? Përgjigjja ime sot është e qartë, jo vetëm në fjalët e mia, por mbi të gjitha në provat e paraqitura para kësaj gjykate. Pas dekadash hetimesh, dokumentesh dhe dëshmish të panumërta, nuk ka asnjë provë që të tregoj se kam kryer ndonjë krim. Nuk është provuar asnjë veprim i kundërlidhshëm nga ana ime. Kjo nuk është çështje interpretimi, kjo është çështje fakti. Sa i përket pjesëmarrjes sime në luftë, ajo nuk ka lindur prej dëshirës sime për konflikt. Si i ri, kam dëshiruar edhe unë një jetë të thjeshtë, të jetoja në vendin tim me dinitet, në paqe me familjen time. Kam qenë student kur u shfuqizua autonomia e Kosovës dhe universiteti u sulmua prej forcave serbe. Kam marrë pjesë në aktivitetet paqësore për mbrojtjen e të drejtave tona themelore. Por gjitha këto drejta na janë mohu. Autonomia e Kosovës u hoq, ne studentët u përjashtuam nga konviktet dhe fakultetet, edhe profesorët tanë u përjashtuan gjithë. Populli ynë u privua prej mundësive më elementare
për të jetuar si qytetar të lirë dhe të barabartë. E vërteta asaj çfarë po ndodhte, tashmë ndihet botërisht. Serbia edhe Slobodan Miloševići kërkonin kontrollin mbi gjithë popujt e Jugosllavisë. Kjo tendencë çoi pasaj në epokën e luftrave dhe urrëties të ish Jugosllavisë që çoi drejt shkatërimit edhe vetë saj. Në fillim të vitit 1990, unë jam largu prej Kosovës. Ka qenë largim i detyruar, por edhe një mundësi për një jetë ma normale, për një të ardhme të ndërtuar mbi dije dhe përparim. Por, ndërsa unë jetoja në një vend lirë, vendi im po përjeton të vujtje të thella në robëri. Gjendja në Kosovë u shndrua në mohim dhe përjashtim shumicës. Pas marrëveshjes së Daytonit, shqiptarët në Kosovë si shumicë kanë mbetur fare të përjashtuar. Nuk mund të jetonin lirshëm, por vetëm jetonin në nkanosje, kërcënim edhe represion. Në fillim të vitit 1998, unë isha në Universitetin e Friburgut në Zvicër, kur ndodhi masakra e Likoshanit. Ishte një tragjedi e rëndë dhe mizori që nuk duhet të kishte ndodhur kurrë në Kosovë. Tragedia në Prekaz me 5, 6, 7 mars 1998 nuk ka qenë një akt i izoluar, por vazhdim i masakrave të kryera prej forcave serbe. Akte të tilla terrori të i kaluan frikën normale të popullit thjesht dhe drojën e intelektualëve dhe politikanëve në Kosovë. Terrori dhe masakrat, si ato në Srebrenicë, kishin filluar me ndodhë edhe në vendin tim, në Kosovë. Nuk mund të qëndroja indiferent, ndërsa populli im po përballej me shkatërim. Për mua jeta kishte kuptim vetëm nëse populli im mund të jetonte në liri. Prandaj jam këtu në Kosovë. Jo si ushtar i trajnuar, por si një individ ende në studime. Jo me urrëtie, me bindje. U ktheva sepse ndjeva detyrim moral ndaj vendit tim. U ktheva sepse nuk mund të qëndroja indiferent ndaj vujtjeve të popullit tim. Synimi im ishte i qartë, të kontribuoja për lirinë dhe drejtësinë e popullit tim, por mos t'i bëja askujt pa drejtësi. Kam parë se këto muajt e fundit në këtë sallë, se sa le disa e nënvlerësojnë vështirësinë e ndalimit të një konflikti dhe arritjes së paqes. Por historia na mëson se ata që vendosin paqe shpesh përballen me pasuja. Dhe duke pa realitetin e sotëm, kur bota ka atë shumë nevojë për paqe, është e qartë se në ajo nuk arrihet gjithmonë lehtë. Dhe për të ruajtur atë, shpesh është edhe më vështirë. Nderuar trup gjykues, krijimi i kësaj gjykate dhe funksionimi i saj deri më sot është një rezultat i një debati të gjerë në vendin tim. Por mbi të gjitha, ajo që duhet të mbizotroj prej saj është drejtësia dhe panëshmëria në gjykimin e të vërtetës dhe realitetit objektiv në cilin kemi vepruar ne. Unë qëndroj në këtë proces me bindje dhe besim se e vërteta nuk ka arsye të ketë frikë nga drejtësia. Dhe se drejtësia mund vonohet, por nuk mohohet kurrë. Kam vepruar me këtë bindje. Kam jetuar me këtë bindje. Sot këtu para ju qëndroj me këtë bindje. Dhe me siguri mund të them. Unë e di kush jam. Unë e di çfarë kam bërë dhe çfarë nuk kam bërë. Veprimet e mia kanë qenë njerëzore dhe ligjore. Ndërgjegja ime është e pastër. Historia ime është transparente. Tani çdo kush mund ta shohë atë edhe në këtë proces gjyqësor. Duke mbyllur fjalën time, i nderuar trup gjykues, me respekt për secilin në këtë sallë, edhe jashtë saj, edhe pse mund të mos pajtohemi, duhet të theksoj, ne të gjithë jemi qenie humane, me prirje dhe mendime të ndikuara nga ata që na rrethojnë dhe ambienti ku jetojmë. Besimi im tek e vërteta dhe drejtësia mbetet i palkundër. Dhe dua të besoj fuqishëm se në vendimin tuaj do të mbisundoj vetëm e vërteta, pa anësia,
drejtësia edhe ligji. Nderuar trup gjykues, duke qenë se dje ka qenë dita e pavarësisë së shtetit tim, kam vetëm një përshëndetje në fund për gjithë qytetarët e vendit tim. Urime pavarësia, ta gëzoni qytetarët e Republikës Kosovës lirin. Zoti e ndihmoft Kosovën dhe njerëzit e saj të mirë. Në fund, kam dëshirë të bëj edhe një përshëndetje të veçantë për familjen e një miku tim, edhe mbrojtësi cilin sot nuk është mesin tonë, Andrew Strong. Njëjtën kohë duhet falenderoj edhe ekipin tim mbrojtës për profesionalizmin e tyre dhe sinceritetin në mbrojtjen time. Ju falenderoj gjithë.